Nevoja për punësimin e fizioterapeutëve në institucionet publike shëndetësore është shumë e madhe, pasi që numri i të papunëve është në shifër alarmante. Ky konstatim doli nga konferenca ndërkombëtare e Odës së fizioterapeutëve të Kosovës, e cila për herë të parë u mbajt në Prishtinë. Në regjistrat e OFTK-s, rezulton se 451 fizioterapeut sot janë të papunë në Republikën e Kosovës, një shifër shumë alarmante. Sipas Gashit, në repartin e fizioterapisë vetëm në 3 muajt e fundit, ndihmë në këtë klinik kanë kërkuar 1200 pacient. Nivelli primar në territorin e Kosovës nuk është një nivel i cili është i rregulluar edhe në aspektin legislativ, gjithsesi me ligjin e shëndetësisë. Në konferencë u tha se në të ardhmen duhet të realizohet një plan për përmirësimin e kësaj gjendjeje.